Shatra, ta te shi eprëm dhe i poshtëm të strugës edhe këtë sezon verore kaluam pa uj. Probleme furnizimin me uj ka nga viti 2000 i thonë banorët. Ndodh që në ditë të ketë vetëm 2 orë dhe asnjë minutë më shumë. Një nga banorët që merret me baktish, kënjyrë nga kjo situatë, thotë se ujin e kanë të nevojshëm, por nuk ka asnjë pikë ujë. Ata i kanë humbur shpresat se gjendja me ujin do të rregullohet, duke thënë se më keq bëhet e më mirë jo. Ta të ishim poshtë nuk kemi ujë, dhe imi shumë problem kemi me ujin. Dhe ka fërë një mujtë ditë, ke muhe më shatin atje në të poshtë që rria atje në altë, i kujti s'kam. I ka më dhejnë, zendë s'ka mas ujë asë për gjojqë. Pim 2000 zendë s'kimi ujnë edhe, pim 2000. Në thatë është, edhe toka zbonë pa ujë. Edhe pa plenë nuk bonë. Ne s'vajmë të që asë sërbë jasë gjojë, s'kimi besë të ushim. Ta të eshë është për të qo. Momentalisht nuk ka ujë për të pëjmën, faktikisht neve ka 3 ujë që unë nuk ka pëjmë. E dinin e vetë ndërmarja, që nuk kimi, se si përdoret ujti në çfarë mënyre nuk e di, po që ne nuk ka. Kryetari i bashkisë lokale të Tateshit të Eprm Petri Dalla tha se në këtë gjendje pa ujë janë prej vitesh. Kur vjen koha e votimeve, vim premtojnë dhe ikin. Kjo është e gjitha, thot ai. 5 muaj kimi ujë. 6 muaj kimi ujë. Kështu e kemi gjendje në Tatesh të Eprm. Kërkesa kemi po mune në kanalat, këtu, kanë pa mune vetë. Po që të realizohet në diçka, jo. Ende s'kasit. S'kasit. Asjo. Mund të ma keq vjen, ma mirë nuk vjen. Nga ndërmarja publike komunale, ujësielësi dhe kanalizimi thonë se ditëve të fundit ka pasur problem me ujë në Tatesh për shkak se EVN është duke punuar tek burimet e fshatit shumë dhe ndërpresin energjinë elektrike. Me këtë, ndalen edhe pompat e ujësielësit. Për Tateshin një kohë në gjetëm zgjidhje, kishte lidhje të furnizohej nga fshati Lozhan. Një periudhë të gjatë Tateshin e kishin pa probleme, por këtë verë kemi probleme dhe i gjithë kjo shkaku i thatësirave, dimër pa borë, vjesht pa shi, vera e thatë dhe i gjithë problemi është i kohës. Ndërsa probleme teknike, ne si ndërmarje deri në 80% i kemi të zgjidhura, ekipet i kemi në teren dhe defektet sanohen në kohë. Banorët thonë se faturat e ujit i paguajnë dhe pse ujë gjatë sezonit veror nuk kanë. Probleme furnizimin e ujit të pishëm kanë disa pjesë të komunës së Strugës si në qytet, gjithashtu edhe në për disa fshatra.